Feja islame është fe e paqes dhe e harmonisë ndërmjet njerëzve. Vetë fjala islam, emri i kësaj feje, nga ana gjuhësore rrjedh prej fjalës selam, që në gjuhën shqipe ka kuptimin paqe, siguri. Madje fjala selam me kuptimin paqësor, shpëtimtar, është edhe njëri prej emrave të Allahut të Madhëruar, i përcaktuar në ajetin 23 të sures Hashr. Ai, Allahu, është sunduesi, i shenjti, i pastër nga çdo tëmet, paqëdhënësi, dhënësi i sigurisë. Do me thënë se ai i siguron njerëzit me parimet që ka dekretuar për ta. Jo pa qëllim, po pikërisht në këtë funksion, edhe përshëndetja ndërmjet muslimanëve fillon me fjalën selam, paqe, Esselamu aleikum, paqja qoftë mbi ju. Në kontekstin se feja islame është fe e paqes, e harmonisë dhe e tolerancës, për të qenë më i saktë e më konkret, le të referohemi disa ajeteve kuranore. Nuk ka dyshim se besimtarët janë vëllezër ndërmjet tyre, prandaj pajtojini vëllezërit tuaj ndërmjet tyre kur ata kanë konflikte. O ju besimtar, nëse ndonjërit prej jush, ndonjë intrigant ju sjell ndonjë lajm, më parë se të veproni, sigurohuni mirë nëse ai është lajmi i vërtetë ose jo, me qëllim që të mos i bëni dëm do kujt pa pasur faj, në mënyrë që të mos pendoheni pastaj për atë që keni bërë. Ndërsa, për të parandaluar çdo lloj keqkuptimi, e ngatërrese në marrëdhënie me besimtarët e feve të tjera, apo me ateistët, brenda shoqërisë njerëzore, i Madhi Zot na urdhëron në suren Kafirune. O ju mohues, e thënë ndryshe, o ju që mendoni ndryshe nga unë nuk besoj atë që besoni ju, edhe as ju nuk besoni atë që besoj unë, por ju është feja juaj, feja nuk është as mendim, as pikpamje personale e profetit, por mua është feja ime, pikpamjet e mia. Kurse në ajetin kuranor nuk ka imponim, dhunim në fe, i Madhi Zot na urdhëron në mënyrë kategorike që të mos bëhet asnjë lloj dhune ndaj të tjerëve për çështje të besimit të tyre. Fakti që në fenë islame lejohet martesa e djalit musliman me një vajzë të një feje tjetër monoteiste, të krishterë ose jehudie, duke mos i cënuar asnjë nga të drejtat e saj për të besuar dhe për të ushtruar fenë e vet, nëse ajo nuk bindet me vullnetin e saj të lirë për të pranuar fenë islame, është argumenti më autentik e më bindës për harmoninë njerëzore dhe tolerancën ndërfetare të Kuranit. Me këto pak ajete kuranore që cituam më lart, theksojmë faktin se ato do të ishin të mjaftueshme për të sjellë bindje se Kurani e ka në vetë përmbajtjen e tij paqen dhe tolerancën. Prandaj, pikërisht këtu qëndron edhe sekreti i ekzistencës së harmonisë dhe i tolerancës ndërfetare në Shqipëri. Në këtë aspekt, nuk mund të lëm pa theksuar këtu edhe këtë këshill kuranore, që na porosit për marrëdhëniet ndërmjet kombeve dhe etnive të ndryshme, apo grupeve të ndryshme shoqërore. Ndihmoni njëri tjetrin në punë të mirë dhe në të ruajturit nga të këqijat. O ju që keni besuar, nuk është e lejuar që një grup njerëzish të tallet e të ofendojnë, të përqesh një grup tjetër, sepse të ofenduarit mund të jenë më të mirë se sa ofenduesit. Po kështu, asnjë grup grash nuk lejohet që të ofendoj gratë e tjera, sepse të ofenduarat mund të jenë më të mira se sa ofendueset. Pra Kurani nuk lejon që as të ofendosh dikë tjetër e as të tallesh me të tjerët. Është jashtë çdo logjike që fesë islame t'i vishen veprime të dhunshme e padrejtësira të tjera, që nuk duhet të bëhen ndaj të tjerëve. Prandaj, çdo koment do të ishte i panevojshëm. Duke nënvizuar teorinë e globalizmit që synon asimilimin e kulturave të etnive të vogla, përfshirë këtu edhe besimin dhe identitetin e tyre, as që mund të krahasohen me udhëzimet e politikën e marrëdhënieve ndërkombëtare të urdhëruara në Kur'an, që nuk lejonin të tallurit apo të drejtën e ruajtjes së identitetit të secilit komb. O ju njerëz, ne ju kemi krijuar ju prej një mashkulli e një femre, pastaj ju bëm në popuje fise që ju të njiheni, të dalloheni e të dënoheni prej njëri tjetrit, që të ruani identitetin tuaj. Nuk ka dyshim
se më i nderuari prej jush tek Allahu është ai që është më i devotshmi, i ruajtur prej punëve të këqija. Mbështetur në sa tha më sipër, ajo që duhet theksuar këtu është fakti se gjithkush që gjykon me logjik të ftohtë e kupton fare qartë dhe arrin në konkluzionin se mesazhi i fesë islame, pra i Kuranit, është për solidaritet ndërkombëtar dhe për marrëdhënie paqësore ndërmjet popujve, edhe me ata që janë me besime të ndryshme, pra jo musliman, pa ndërhyrë në punët e tyre të brendshme, aq më pak në çështje të besimit e të fesë të tyre, por duke respektuar ruajtjen dhe dinjitetin e kombeve e të kombësive në të gjitha fushat e jetës, veçanërisht në ato të besimit. Përfundimisht, e thënë shkurt e qartë, feja islame është fe botërore e përgjithshme për gjithë njerëzimin, por që ruan dinjitetin dhe identitetin e secilit komb e shtet në veçanti. Vetëm nga termat që përdoren në Kuran, kur u drejtohet me thirrje grupeve, kategorive të caktuara të shoqërisë njerëzore, si o ju besimtar, o ju mos besimtar, o ju hipokrit, o ju njerëz, është e mjaftueshme që gjithkush që njihet me Kuranin e ka të lehtë të nxjerrë përfundimin se feja islame është fe e përgjithshme për gjithë njerëzimin. Pra, duke qenë se feja islame është e përgjithshme për gjithë njerëzimin, fe e cila ruan identitetin e kombeve, si dhe të kulturave të popujve të ndryshëm, kur ato nuk bien në kundërshtim me parimet themelore të fesë, si fe që është e zbatueshme dhe harmonizuese në çdo pikë të globit toksor. Një rast tipik në këtë aspekt përbën edhe harmonia ndërfetare në Shqipëri, ku shumica e popullsisë janë musliman. Mbështetur në të gjitha sa tha më sipër, arrim në këto përfundime. Feja islame, si fe e paqes, e mirësisë dhe e harmonisë në marrëdhëniet shoqërore në përgjithësi, ashtu siç përcaktohet në Kuran. I Madhi Zot urdhëron drejtësi e bamirësi, urdhëron për të ndihmuar të afërmit dhe ndalon të ligat, të këqijat e prapësit. E ka në vetë përmbajtjen e saj humanizmin, drejtësinë, barazinë dhe harmoninë ndërfetare. Do me thënë, harmoninë në marrëdhëniet ndërmjet komuniteteve fetare, qoftë ai ndërmjet individësh, ashtu edhe ndërmjet grupe shoqërore me fe të ndryshme, ashtu siç urdhërohet edhe në Kuran.